bashkë ditë nga kuzhina e Nedhit. Sot kam vendosur të përgatit kastraveca turshi, për ndryshe trongoj turshi. Krejt që kanë në vëjitjen janë 1 kg kastraveca. Kështu pra i blejna, si kurse në Kosovë kur i mbjellën me boshqe. 1 kg kastraveca i pastrojna mirë i grina kështu në këtu malsi. Pa pak se gjysma e gotës qajt me ufull. Një lukë të gjelës plot me kryp, se dhe një liter ujë të valët, në zëjtë. Bismillah, marim ujë në valë, vluar, e qesim me një bakal. Kjo të shi është të prapë që shtojnë anë shqiptarët, sa dështin, nesër mas ditë, mas nesër e ki hozër, nesër mas ditë mund është mjanis mi hongër, nesër që pritet, sepse tash është koha edhe në zëjtë, edhe vjen të shia shumë shpejt. E qesim krypën. Tek uj i val edhe ufullën. I përzina me tel. Te dorës që të drejtët kripa. Edhe bismillah ja u qesim. Pra, kastraveca dhe për ndryshe të rongu dhe uj e val. Një të shi që bashkë ta knoqë shpirtin. Së do mos tash kua kua në zetë, pa kostraveca të shi, një copë djathë, një domote, edhe shko ka dush, shëtet knaqo në natyrë. Ja kemi qitë pra ujn e valë, pra në zetë, fluar, edhe embullojnë ata shtiket inën e qelqë që është me kapak, ose tegullat të qelqit kavanoza për ndryshe i qitni kudoni. E mbyllë mirë edhe e lojna në kuzhinë kështu ju me fut frigorifer s'kri nërvoj e lejnë e pra kështu në kuzhinë. Jashtë edhe. Nesër në bazë ditë të shia është gati. Për ju që këmi qef me pritë dhe pak, mas nesër e veç po thamë që e leni pra në kuzhinë për ju, në frigorifer s'keni nërvoj me fukë për të shimë. Kjo ishte edhe receta e radhës, shpejt e mirë e me të knoqë krejt, ju ju përshëndes për zëmërsisht nëse i provoni, ju lumë shënduart e ju beft mirë të shia, diri në receta e radhës nga kuzhina njëri të thamë, miru po shimë.